Prismos. Këtu jemi në një prej pavioneve, ndarjeve në Galerinë e Arteve në Shkodër të artistit, piktorit Helidon Agidi. Ai ka vendosur emra dhe njëkohësisht i ka ndarë në sektor. Por unë do ta trajtoj këtë vend ku jeni tani, me atë emrin që kam dëshirun ta quaj. Sigurisht, artisti Helidon Agidi e quan Çapaçullën, pastaj ka sektorin e akuarelit, pastaj sigurisht që ka një pjesë të ikonografisë moderne, të cilat normalisht një artist që i ka trajtuar me atë impronte, atë gjurmën fantastike të njeriu i cili sigurisht është jashtëzakonisht punëtor, talentuos në konceptin e krijimit të temës, por gjithmonë në thelbin e përbërje. Ajo që mund të them unë për Helidonin është që arti i tij ka një përmbajtje. Ka një përmbajtje dhe kjo e dallon edhe nga ata që bëjnë pop art, pikturë, që bëjnë art modern. Dhe artisti Helidon Agidi, sigurisht që arti gjithmonë ka koncept, gjithmonë ka një domethënie. Dhe kjo pjesë këtu, unë e kam quajtur Salon Rouge. E vjen re që është një kuqe e gjakut me të gjitha ngjyrimet e tij, nga i venoz deri ke i kapilarve, gjysmë transparent dhe më i errët. Gati-gati më kthen në kohën e në dy kohën, kthen në kohën e revolucionit francez, duke lexuar vitin 93 Hugoit, ku shpeshherë bëhet jo vetëm lojë fjalësh, por dhe sqarim për bigjakun, por njëkohësisht edhe për vështirësitë e shoqërisë dhe asaj shoqërie që kishte shpërthyer në një region, por edhe për një moment të më vonshëm, të 48-s, 1848-s, ose më mirë të themi në kohën e komunës Parisit. Dhe normalisht përdorimi i në një farë mënyre edhe trajtimi i traumës i asaj që ai ndodhi të nxjerrë futja e kafshës në përgjithësi, shpeshherë në gomarit, pastaj e kalit e moshës, njeriu si për vete si për ti, derë përgjithësi, gati-gati Sokratit edhe derët, shtatëzënës të hybur mrapsht në një kafshë. Sigurisht figurave të çuditshme nga mama mistike deri ke marrë realizet e mundshme, ftyra të jashtëzakonshme, imitacionet që sigurisht janë originale ke artisti, por njëkohësisht edhe dehet që i ka bërë përsëritur Spanjë Duranit në atë prallë, po them, thoi ta gjithmonë që në atë kohë e bënte për të pasur lirinë e mundshme të lejuar të momentit edhe njëkohësisht të fantazisë të një të jashtëzakonshme, e cila në atë kohë para në mbledhjes të plejohesh, sigurisht në mbledhjes të plejohesh edhe do të ishte jashtëzakonisht e bukur. E kuqja e njollëzuar dhe e kuqja shpeshherë e prerëruar, skalatur edhe në përgjithësi, imazhi që i bë dy fish, tre fish, po të shikim e kujdes. Po të atim, po imazhin e parë, në plan të parë, të shikim dhe në plan të dy, dhe shpeshherë dhe në plan të tre. Për bërë në mendimin, që për mua është sigurisht është revolucionar, për dhe e dhe që më frumëzohë pak të nga ambigoj, e nga selimin e ti për periumën, për përdorimin e të kuqes, edhe atë që ndese kuqja në përgjithësi në mëndit e njerëzit. Sigurisht kjo është një nga salonet më të mira të avitura dhe më të mira të provuara dhe të guxuara të një artisti. Ajo që mund të them unë është kjo. Nga ky lloj guximi duhet përfitojnë edhe një pjesë e asaj Shkodre e cila sigurisht ka mbetur në kuadrin ose si të them që në korniza e guximit jo të lejuar. Do të thoni jo, u shi ndaloj. Kjo është e keqja e madhe. Nuk i ndaloj as për kush,
përveç e vetja, dhe një farë mënyrë aplikimi i provincializmit në kornizat e caktuara. Fjalë kota të tipin që u bë ky, që kujtoj se është ky, që drejtë ka dashtë me tanë ky, ose kush është ky që i bën gjëra të tilla, janë pengesë e madhe e artit të Shkodrës. Në Shkodrë ka zakon që të bëjnë parcelet me një herë, kur nuk arrin. Ka vepruar historia e lepërs dhe ka vepruar në titra godu në falë, sigurisht. La Fontaine, sigurisht edhe shumë të tjerë, të cilët kanë dashur të tregojnë, kanë dashur të tregojnë, normalisht, atë që se mërim, nuk e mërim do, do të shash e tjetëri. Atë që guxon tjetëri, dhe që ti nuk e guxon, duhet pa tjetë të kritikosh, ose ta, ta shofishosh, në atë përsa tjetë në kryuar në shkodë që u bë kë, që do të thotë kë, që kujtën vetën kë. A, kë kështu ka qenë kërë u bë ka që zotë. Për në pengesa, provincializma të tjetë zakon. Shkodë është të ka nevojë për më tepër. Sigurisht i pronë, në gjurë të vetën, po dhe guxim. Në që fëse do mbede vimrëna një suaze të asaj që duhet të përsërisin vete vazhdimisht e vazhdimisht arti vdesi. Kërsa, si do mos kë sa më rrush i edhe të tjera të matinu të bëjë dhe pjesë të tjera, të gjithë të tjera të janë këtu. Sigurisht, bëjë një klip. Duhet i detyrojë, kush me të sigurisht edhe pjesë të tjera të editora një të janë shumë kërëzimshme, shumë të arritur. Po duhet të zjeri, po këtë edhe një një disë guzim, duhet të zjeri që guzimi artistike është një rëndësishme. Tema artistike është një rëndësishme. Asgjëthënja që, sigurisht, dhe në gjyra dhe përdorura, pa asë një bru, pa asë një lëj, do me thënje, pa asë një lëj, bërndije, sigurisht që i konsideruar në artë, po është një artë që i rritë në guzonë në kurë. E rritë në artë i guzonë edhe ekspozita e ti, kjo e ekspozit, këtë duhet të regojë. Normalisht këtë duhet të regojë dhe këtë mesajë që duhet të guzosh. Duhet të guzosh edhe duhet të thuash. Po nuk theja si e me artin të, po nuk shpjegove as e sigurisht që një artist i varë. Nuk mund t'jesh një artist i arritur, një artist në fokus. Le të kritikojnë sa të duhet. Le të thonë, ora, që është kjo? Qërë në kjo? Këto janë retro kulturë e një qyteti që dalë në dalë për të nga një kuasë që cila ishte imponuar qoftë dhe filozofikisht, po dhe pjesërisht politikisht edhe në arë. Ta shma, një farë mërë edhe kosmopolitizmi, edhe tradicionin duhet të jetojë në qytetë që e jetë që për parë. Unë jam një farë mërë e iknashur dhe shumë i lundur që lova, kjo ekspozit hapi. Nuk kam nevojë të bëj as ditirambe, as natitare, as që për artistin fjallë. Ai ka sahojt e tija dhe punën e tija, është një punëtori gjallë, për këtë duhet të falenderuar. Por, leksioni që je për Shkodrën është duhet të guxosh në atë. Por nuk guxove, je një artist mediokër. Dhe sigurisht, kur ka shumë artist mediokër, edhe artin në qytetin e madh të artit, fillon rrugën e mediokritetit. Unë shpresoj që kjo gjë mos i ndodhë në Shkodër.